Për të rëgjive që sënë të keni ardhë të mbledhe me të kënuim dhe të knaqim bashkë që nga kojë e Shqipë. Unë e përshëndes zëtën i shtis Idrizin, Idriz Gashin, nga mleqani i shahira të dhej trujër shqiptare. Unë i përshëndes për të rëgjive nga zemra, besoj që sante jemi mbledhë kolegë e shoqëri, besoj që do të kalojmë mirë, falënderit gjithëve që sante keni ardhë me u knoqë bashkë. Një përshëndetje e veçantë masi jim në vendin e Mleçanit, dhe ishta me përshëndet bacin e me, i mërësefe, nëse ka mundësi një dorë trokitje. Falënderit. Se përshëndetën të djemët, edhe unë e bu përshëndes. Isha Allah gjithë në gëzime, këtë ditë e sërë ditë është si shaj kujtimi. Po, unë e këmë pas bojnë kanë kështu, kërë më kanë e ri si këta, që pëtojnë me kënumë. Këmë pa thonë, gjdo venë ka ka histori. Diku nërë, diku burni, diku bezë, diku trimni. Ne i ka nënën për shqiptarë, u konë zakon të rima më uknu kongë. Më uknu kongë e më smi vajduhe. E me ta më krenuhe, e për jetë më smi harruhe, veç edhe në fundë këmë thonë. Më rruhe me gjakë ty në më smi luhe. Gjakë i gjithë dëshporë u bovë dritë. Farat e në trima që jenë dekë, e kanë dhe jetën për ditë ditë sëdit, na të bojmë kështë të knujmë, jo këtu po ka hjemë të djemë të tjirë, një do të rëkitje për ata gjithë që ka vojë e përgjithë. Kale të djerë.